Po bësët një kampionat interesant edhe në Kosovë, në automobilizëm. Që një garë interesante në rrethinën e Prizrenit, unë propozoj që me njerë të shkojmë e pamit, kemi një reportaj të zgjeruar nga kjo garë dhe do të shkojmë momentet më të rëndësishme nga të gjitha kategoritë. Po themi, gara u zhvillua në shtegun të gjatë 4 km nga fshati Ljubisht deri në fshatin Skorobisht dhe po shiknit në fillim dy go-kart ose dy karting të aktivizuar dhe to janë pamje nga gara në kategorin e parë, kategorin deri në 1100 kubik që është pandami klasës N në shumicën e garave, ndonë se të ne kjo është paradoksale me që klasa N në të gjitha automobilet në këtë klasë janë Jugo. Si do qoftë, gara në këtë kategori shkoj mirë dhe Prizrena si Nasser Farka, për ndryshe në këtë garë dominuan nga sësit e autoklubit Genz Daka nga Prizreni, Nasser Farka arriti pozitën e parë, duke qenë bindë shumë më i mirë se thash kolegët e ti të klubit Ismail Smani, i cili përfundoj në vendin e dytë dhe Berkan Vërmica, përfundoj në vendin e tretë thash më herët, po shihni Ismail Smanin, cili përfundoj i dyti në këtë garë, thash edhe më herët të gjithë këta ngasës të autoklubit Genz Daka të Prizrenit. Kjo është Suzuki Swift, një nga vetëm dy që morën pjesë në klasën deri në 1300 kubik, Valdet Kaçandolli, i njohur në opinionin automobilistik dhe motociklistik kosovar me që garon edhe në garat e motocrossit. Kaçandolli fitoj në këtë garë, arriti kohë mjaftë të mirë për 4 minuta 57 sekonda, koha e përgjithshme, pra dyherë e përshkuan shtegun 4 km të gjatë se cili prej ngasësve. Kaçandolli me Suzuki Swift përfundoj i pare në këtë kategori duke përfunduar para Nehat Shabanit të autoklubit Genz Daka. Nehat Shabani po ashtu një entuziasti përjetëshëm i autosportit, veteran i këti sporti, i cili kësaj radhe në shtegun e time, që është i autoklubit Genz Daka të Prizrenit në shtegun vendës, pra arriti vendin e dytë, ishte 11 sekonda pra pa Valdet Kaçandollit, i cili shënoj fitore në kategorin dhe në 1300 kubik, për ndryshë Suzuki Swift qmohet si vetur mjaft atraktive për garat e këtila, me që është mjaft let hynë në tuning. Kjo është një vetur që po është mjaft let hynë në tuning, Honda Civic e disa generatave më parë, që është automobili mësë shumë të i përdoru në kategorin dhe në 1600 kubik. Në këtë kategori fitore shënoj Visar Hyseni i Pejës, i cili nget Golf 1, GTI, Golf të generatës e parë, GTI shumë të përpunuar, do të shihni. Në vazhdim a i përfundoj para përparim dushit të Memphis and Mitës dhe Armen Selimaj të klubit DTM nga Prishtina. Ne po shohim përparim dushin të klubit Memphis and Mita, klubit Prishtina, si cili përfundoj dyti në këtë garë. E gara dhere në kategorin 1600 kubik ishte ndër garat interesante të përgjithsi garës së sotme të zhvilluar në Prizren, po themi Visar Hyseni IPS me pave gol të generatës e parë GTI, po shihni Jugo këtë kthese e merë me vetëm 3 rota duke prekur në tokë, si do qoftë nga se si duhet tënë se ishin të sigur cilësia e asfaltit në këtë shteg ishte mjaftë e mirë, organizimi i garës ishte në nivel dhe nuk pati incidente, ndeshje të mëdha apo lëndime ose diçka të tillë. Gara, thamë dhe me herët, kaloj si është mëse mirë. Ky është Visar Hyseni dhe golfi generatës parë GTI. Hyseni i PS që është e më dominant në kategorin deri në 1600 kubik për që disa gara piton dhe shënon suksese të mira në këtë kategorie, kur kjetë parasysh se qëfar automobilin gjetë, atëherë është arritjet e ti dhe shpejtësia e ti në gara janë vërtet, për qdo respekt, është po ashtu një farë kurioziteti, me që Golf Nishi po themi një automobil vërtet i vjetër, i cili në verzioni rrugori, cili të është shumë vështirë për të gjetur në rrugët tona, si do qoftë, ja, Hyseni e përdor për të garuar dhe e përdor me mjaft sukses. Ka atje dhe automobil të tjerë në këte kategori, mirë po thamë Hyseni ishte i pari para përparim dushit dhe Armend Selimajt, i cili po ashtu përdorte Jugo në kategorin e tretë, në kategorin deri në 1600 kubik, së shpeti do të shohim pamjet edhe nga kategoria 4, kategoria deri në 2000 kubik, që ishte kategoria më cilësore, po shohim Gazmend Gashin, po ashtu një veteran
të autosportit të Kosovës, Gazmendi, para disa javëve ishte në një garë ndërkombëtare në Maltezi, në garë në kuadrë të kampionatit evropian, dhe atje u paracit me mjaftë sukses. Dhe në këtë garë, Gazi me gjithatë duket se Shtegu nuk i është përgjigjur shumë dhe nuk arriti më mirë se në vendin e tretë, pra me Opel Astra-n e ti përfundoj në vendin e tretë Gazmend Gashi, nga cilët të cilit jemi duke e përcjellur. Vazhdimisht tash ka pasur edhe daljet e tjera, ndërkombëtare Gazmendi dhe është përfaqësuar me mjaft sukses gjithnjë duke pasur parasysh kushtet me të cilat zhvillohet automobilizmi në Kosovë. Shkërzen Lajçi, vetura më atraktive sot në Prizren në Honda Civic e gjeneratës së re, fituese e kategorisë deri në 2000 kubik, dhe Lajçi me këtë vetura arriti edhe kohën më të mirë në përgjithësi, pra me kohën e kombinuar 4 minuta 35 sekunda e 14 cintat, po themi gjithnjë dy herë është përshkuar Shtegu 4 km, dhe kjo është dëshmia më mirë se gara deri në 2000 kubik janë garat që më së mirti ju përgjigjen ngasësve kosovar, dhe janë garat ku vërtet është i koncentruar kualiteti më i madh. Dhe Ymer Marici, autoklubit Genz Daka, përfundoi i dytë. Është interesant se tre të parët në kategorinë deri në 2000 kubik janë tre të parët edhe në renditjen e përgjithshme. Pra shkëlzen Lajçi 04:35, pastaj një diferencë e madhe 04:53 është Ymer Marici, i cili përfundoi i dytë në këtë kategori. Marici, i cili këtë vit ka dalur në kategorinë deri në 2000 kubik dhe ngjet këtë Renault Clio, po ashtu shumë të përpunuar, se po shohim Clio po ashtu ka reputacion si automobil që lehtë hynë në tuning dhe lehtë për shtatët për gara. Dhe Gazmend Gashi i treti në këtë kategori dhe i treti edhe në kategorinë e përgjithshme. Gazmend Gashi, këto janë pamjet nga klasa e 5, kategoria e 5, kategoria mbi 2000 kubik, kategoria më e madhe ku janë automobilet më të fort. Dhe po e shohim Besart Qubrelin, ngasës të automobilit Audi RS4. Qubreli fitoi në këtë kategori me kohë të përgjithshme 4 minuta 57 sekunda 88 qindat, dhe është interesant se ishte pra me kohë më i dobët edhe se ngasës i tretë në kategorinë deri në 2000 kubik. Sidoqoftë, Audi RS4, adhuruesit e automobilizmit, e dinë si automobil me motor vërtet të fuqishëm dhe motor lehtë të rotullueshëm ka vërtet balancin ndërmjet Newton metrave dhe kuaj fuqive e ka shumë të mirë, po shihni forma e tij, ajo është karavan dhe është vështirë me të të arrijnë rezultatet mira në këtë shteg të ngurtë siç ishte ky, që thamë nisej në fshatin Ljubisht dhe përfundonte në fshatin Skorobisht. Sidoqoftë, me gjatë Qubreli është ky që po e shohim në BMW 325 të para disa gjeneratave, po ashtu BMW që në versionin standard zhvillon të 192 kuaj fuqi, motori 2500 kubik shi BMW-s. Qubreli po ashtu një veteran dhe njëllë si mirë, ka vitet e tëra që vozit BMW. Përfundoj treti kurse, nga se si që po shohim është Muhammed Morina, i autoklubit Genz Daka të Prizrenit, i cili me fave Shiroko të gjeneratës e parë, po ashtu një automobil shumë i vjetër, Shiroko i gjeneratës e parë, 5 minuta ishte koha e ti, 5 minuta fix, dhe kjo i mjaftoj vetëm për vendin e dytë në kategorin mbi 2000 kubik. Pra edhe njerë, Besart Qubreli fitoj, Muhammed Morina ishte dyti, kurse në gjatë Qubreli i treti. Shikua në plasmanin ekipor, autoklubi Genz Daka ishte më sukseshmi, kameramani ynë Ilir Gorani, Audi në ti civil e vëktu në sprov shumë të vështirë, kishte edhe aktivitetet të këtila sot në Prizren. Si do qoftu, përmbyll një gare sukseshme, kurse në vazhdim do të mund të ndisni deklaratat e dhëna pas gares të fituesve të tri kategorive. Fjale është për Naser Farkën, Shkëlzen Lajçin dhe Besart Qubrelin. Para sot me, ka qenë fantazi diqka, ka qenë për ertë parë, staza, prefektës, shumë e mirë ka qenë, po shumë e zërshme për mu si e majri, për zëtës, si e potë dhe vetë dhe në parë. Sot kanë zhvillue te për mirë, masi s'pat aksesin në këtë garë, atëre do t'jetë gara e sukseshme për mua dhe për kolegët të cilat kanë marrë vendet e para. Po gara ishte e mire, me knaqër me vendin e parë, me gjithë se ishte gara e parë me këtë veturën e re. Organizimi ka qenë mirë, gjithë ka qenë mirë ma mërmenja dhe gjithë ka në regullë.